Kryeministri Edi Rama pasi mblodhi në një darkë që ajo cilësoi vllazërore dy krerët e partive shqiptare në Maqedoni, Mendu Thaçi dhe Ali Ahmeti, është përpjekur të përcjellë një tjetër mesazh për bashkëpunim mes tyre. Pas takimit me Mendu Thaçin, kryeministri Rama theksoi se ky bashkëpunim do të jetë në të mirë të të gjithëve. Sa më shumë këto parti të bashkëpunojnë duke ruajtur identitetin, pozicionet, kundërshtimin e tyre, aq më mirë do të jetë për gjithë. Ndërkaq kreu i PDSH-s Mendu Thaçi kritikoi qeverinë maqedonase, pjesë së cilës është dhe BDI e Ali Ahmetit, duke vlerësuar se ka shkatruar marrëveshjen e Ohrit. Ne jemi tërësisht pakënaqur si parti me shkatrimin e plot që i bëri qeveria marrëveshjes së Ohrit, dhe të njëjtën kohë me një fenomen të ri, të prekshëm tashmë, vërfrimin e shqiptarëve në mënyrë institucionale që bën qeveria. Në vizitën zyrtare në Shkup, pasi u prit nga homologu Nikola Gruevski, Rama u takua dhe me presidentin Ivanov dhe kreun e kuvendit Veljanovski. Në të dyja takimet, Rama tha se paqja e vendosur në rajon është një hapësirë e re zhvillimi dhe nxit forcimin e bashkëpunimit mes vendeve të rajonit. U takon liderëve politik, tha i, ta shndrojnë këtë paqe në zhvillim ekonomik.